Pas një pritje jo shumë të gjatë në Galeria Shopping Mall në Prizren, erdhi një botë me ide gjeniale për shtëpinë tuaj. Erdhi Gifi, që është destinacioni juaj i preferuar për dekor unik, aksesor kreativ dhe zgjidhje praktike që e bëjnë çdo hapësirë më të bukur. Nga sot në Galeria në Prizren, në katin përdhes ose kati 0. Lidhur me këtë, për mikrofonin ton flet drejtori i galerisë Koi Art, Shaqiri, i cili duke folur për këtë tha se Gifi është kompani ndërkombëtare franceze me prodhime të kualitetit të lartë e me çmime shumë praktike dhe të favorshme. Kjo është edhe një arritje jona dhe është e mirëseardhur në Kosovë. Faleminderit për prezencën e juve. Gifi është një kompani franceze, e cila është e shtrirë me mbi 600 dyqane në Evropë dhe me gjerë. Sot është dyqani tretë që e hapim ne në Kosovë. Në një plan 5 vjeqar që kemi pasur ta përfundojmë, kemi arritur ta përfundojmë për 18 muaj. Gifi është një kompani shumë prestigjioze, e cila mbart mbi vete produktet e kualitetit të lartë, me çmimet më të arsyeshme në treg. Për këta na jemi shumë krenar që po i sjellim Prizrenit produktet cilësisë evropiane me çmimet më të arsyeshme në qendrën Galeria në Prizren. Përderisa i ka theksuar se Prizreni, gjegjësisht galeria, vazhdimisht po tregohet sa më aktive, që në Prizren të jemi aktive dhe për faktin se këtu konsumatorët nga Shqipëria furnizohen e do të furnizohen edhe më shumë. Janë të mirëseardhur të gjithë. Galeria çdo ditë më shumë është duke plotësu ofertën, duke i sjellë qytetarëve të Prizrenit, por të rrethinës, po edhe qytetarëve të Shqipërisë, cilësi, produkte dhe zgjedhje sa ma shumë, që ata të ndihen sa më rahat në plotësimin e nevojave dhe dëshirave të veta të cilat i kanë. Faleminderit shumë për juve. Këtë begati tashmë pa dyshim dyqani Gifi do të bëj edhe më të dashur, sepse kualiteti i prodhimeve këtu është nga brendi botror dhe me çmimet jashtëzakonisht të arsyeshme.